Tendenca që serbët të jenë sa më të inkuadruar në Kosovë, siç duket këtë herë ka kaluar çdo limet. Kryeministri i vendit Albin Kurti bashkë me ministrin për komunitete dhe kthim Nena Drashić janë fotografuar me një prej serbëve famkeq, i njohur si Goran Vasiljevic. Vasiljevic është një serb nga komuna e Shtimës, i afërmi Nebojša Pavković, e famkeqit kapetan Drogan Vasiljković, i cili edhe u dënua për krime lufte. Në një fotografi të bërë publike së fundmi e që shihet të jetë realizuar nga Vasiljevic, shihet kryeministri Kurti bashkë me ministrin Drashić dhe disa persona të tjerë. Mandje në bazë të informacioneve të para në lidhje me atë të apostrofuarin më lart, theksohet se Vasiljevic është i dyshuar nga organet të sigurisë dhe hetuesisë të Kosovës, si bashkëpunëtori i Agjencisë së Inteligjencës së Sigurisë së Serbisë, e njohur si Bia. Vasiljevic dyshohet se ishte i lidhur me grupin e agjentëve serb, të cilët kishin ardhur në Kosovë për të blerë dëshmitar e duke i ofruar atyre shuma të majë me parash, në këmbim të deklaratave të tyre për trafikim të organeve nga UÇK-ja gjatë kohës së luftës. Në një operacion pasi ishin siguruar prova të mjaftueshme me video, policia kishte arrestuar shpionët e njohur si Idor Joçilad, Milutina Radonović dhe Predrag Zeljković. Mandje në fotografi të bëra publike, Vasiljevic shihet i ulur në anën e djathtë të Drogan Vasiljković, i cili njihet si komandant i forcave paramilitare serbe të quajtur Kninjas, ndërsa bashkë me ta është edhe ish shefi i ushtrisë serbe Nebojša Pavković. Mandje për të njëjtin ishin zbardhur detaje e dokumente edhe në emisionin Udhëve, në radiotelevizionin e Kosovës të shfaqur në tetor të vitit 2020. Në dokumentet e ushtrisë serbe shihej Plankovic, i cili kishte dhënë urdhër për azhësimin dhe zhdukjen e dosjeve të luftës të periudhës 1998-1999 në Kosovë. Duke shkuar edhe më larg, ai që shihet i ulur në një tavolinë të përbashkët me kreun e qeverisë së Kosovës, serbi, Goran Vasiljevic është parë edhe në fotografi të tubimeve nacionaliste serbe kundër shqiptarëve të Kosovës. Por kjo nuk përfundon me kaq. Vasiljevic mandje është vlerësuar nga institucionet e Kosovës. Ati është zgjatur kontrata që kishte nënshkruar për vazhdim të punës me Ministrinë e Infrastrukturës të Mjediset e Planifikimit Hapsinor, të drejtuar nga Libur Naliu. Vasiljevic është punësuar në vitin 2022, dhe në dokumentin që ka siguruar Albanian Post, ati i vazhdoi kontrata në Ministrinë për Kosovë deri me 7 nëntor 2024. Në këtë kontratë, Vasiljevic cilësohet si praktikant, por të cilit i vazhdohet më pas marrëdhënia e punës. Në lidhje me punësimin dhe takimet e Kurtit me Vasiljevic, Lajmi.net ka tentuar të marrë përgjigje nga qeveria dhe Ministria për Kosovë, por nga të dyja anët kanë zgjedhur që të rrinë në heshtje e të mos përgjigjen fare. E pavarësisht kësaj, Vasiljevic nuk ka hequr dorë as nga fotografitë e postimet e tij me motive nacionaliste serbe. Derisa ndaj tij po zhvilloi një hetim për kohë të gjatë, por që më pas këto hetime mbetën në heshtje dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me to. Duhet përkujtuar që kryeministri i vendit Albin Kurti dhe bashkëpunëtorët e tij vazhdimisht bën thirrje që serbët të jenë sa më të inkuadruar në Kosovë, mandje edhe sa i përket punësimeve në institucionet shtetërore. Por siç duket, Vasiljevic nuk përkon me serbët, pra qytetarët e thjeshtë serb, të cilët do të duhej të bëheshin pjesë institucioneve të vendit. As më pak që krerët e shtetit të shoqërohen në kafe e dreka bashkë me ta.